Gjykata tha jo, por komuna insiston në po. Mëngjesin e së mërkurës, komuna e Prishtinës nisi punimet në rrugën Regjepluci në qendër të qytetit. Pavarësisht vendimit të gjykatës komerciale për hapjen e këtyre rrugëve dhe kundërshtimeve të banorëve, komuna e Prishtinës ka nisur ndërtimin për minisheshqin në rrugën Regjepluci. Ceremonia u mbajt në këtë rrugë. Madje i pranishëm ishte edhe kryetari i komunës së Prishtinës për Parim Rama. Si pas ti, me punimet që do të krye në këtë rrugë, do të kryot një hapsir shumë më sigurt për këmsorët dhe vizitorët. Kemi pas takime të gjithë dhe reprezentues të shumicës janë pro këti projekti. Ne normal që punojmë për të mire në qytetarve dhe kjo është një projekt fantastik, po them që ka me dhonë një ftyrë të re, një ftyrë moderne krye qytetit tonë. A i shtoi se këtë rrugë nuk po i mbyllin. Megjithse siç edhe shihet, nga pjesa e tunelit e deri te sheshin Nën Tereza nuk po lejohet më qarkullimi i veturave. Gjatë kësaj kohe, qytetarët për rreth kërkonin sqarim nga Rama, i cili i injoroi, duke mos u kthyer asnjë përgjigje. A di që na jemi bllokuar edhe neve nuk na konvenon si banor rezident me pas shesh këtu. Ju e kemi promovu gjykatë, e kemi një vendim gjykatë se cili e ndalën këtë projektin e ju. Si që thot Rama, komuna ka kontaktuar me banorët dhe një pjesë janë kundër, por shumica janë pro. Por aktgjykimi thot ndryshe. Në aktgjykimin e shkallës së parë të gjykatës komerciale, u anulua vendimi i komunës së Prishtinës për mbylljen e rrugëve Regjepluci e Qamil Hoxha ndër të tjera. Padia ishte ngritur përmes avokatit Ardian Bajraktari, i cili tha se ekzistojnë dy arsye që këtë rrugë të hapen. Po ashtu, ai thot se kjo që po bën komuna është vepër penale, bazuar në ligjet në fuqi, dhe i njëjti fton prokurorin e shtetit që të del në vendin e ngjarjes për të marrë masa. Ose respektim të vendimit të gjykatës përbën vepër penale, prandaj sa më parë që të ndalen, të kundërtën duhet urgjent të veprojë institucioni prokurorit të shtetit, sepse kjo praktik duhet të ndalet. Pronari dhe punëtorët e kompanisë Flamuri e Benita thanë për televizionin se nuk janë në dieni për këtë çështje. Ata thonë se kanë fituar tenderin dhe në bazë të kontratës që kanë nënshkruar kanë nisur punimet. Nga banorët e rrugës, Regjepluci është paralajmëruar pa dinë ndaj komunës së Prishtinës për mos respektim të urdhrit të gjykatës. Rruga Regjepluci ka një infrastruktur të moderuar dhe komplekse, për faktin që banorët kanë vetëm hyrje para dhe nuk kanë alternativa të tjera të fute në shtëpitë të tyre. Kjo afere madhe korruptive e fabrikuar në zyrat e kryetarit për Parim Rama dhe nën kryetarit Alban Zokaj, cënon të drejton kushtetuese të banimit kolektiv të banorve rezident, të cilve ju garantohet me kushtetut e drejta e tyre e qasjes në pronë, televizje së lirë. Në këtë rast, kjo është thyer. Për ndërtimet në këtë zonë, komuna e Prishtinës hapi ritenderim në vlerë prej 1.3 milion eurosh e që u fitua nga një kompani nga Malisheva. Ndërkohë në njoftim të komunës është thënë se kjo rrugë do të bëhet një hapësirë më sigurt dhe më funksionale, me përdorimin e materialeve prej guri, më shumë drunj dhe një lidhje të re me pjesën e sipërme të qytetit. Aty është bërë e ditur se punimet e nisura do të përfundojnë për 120 ditë.